Nuk dua po themi të aludoj, unë flas vetëm për qëndrimet e mia. Qëndrimi im do të jetë i njëjtë edhe sikur ajo kërkesë që ka ardhur për Ben Ahmetaj të vi për Gazmen Bardhin. Do të kem të njëjtin standard. Kjo nuk ka asnjë diskutim. Pra kur e bëj për veten, nuk ka po absolutisht do të jetë i njëjti standard, i njëjti qëndrim. Shumica dërmuese atje që, në parlament, nëse na shohin thotë former gaz folt ose si gallit ton. Ajo që shpjegova un jam atje për hallin e shqiptarëve, nuk jam për hallet e askujt. Ajo që shpjegova në nisje, sepse dhe e gjeta në këtë moment, ju referova një njoftimi zyrtar të prokurisë posaçme datës 12 dhjetor 2022, që referon që është në proces hetimi dhe verifikimi për 4 episode të evidentuara. Njëri episod i lasgjidhje, ishte episodi i zotit Ahmetaj, janë edhe 3 episode të tjera. Vendimarët e Këshillit Ministrave për vendimet përkatëse, veprimtaria e Ministrit të Industrisë dhe Energjetikës dhe veprimtaria e Ministrit të Drejtësisë. Këtë thotë njoftimi i SPAK. Është si ato librat që e kanë në faqen e parë pasyrën e lëndës. Lexohet libri pasaj që të kuptohet se çfarë lëndë. Jo, libri që ka ardhur, ne nuk kemi libër për episodet e tjera. Kemi një ekstrakt. Ne kemi një libër për zotin Ahmetaj, pra një përfundim të hetimeve për zotin Ahmetaj, sigurisht në ato dosje ka indicje të caktuar edhe për persona të tjerë, sepse është sqaruar e gjithë procedura në tërsinë e saj, por nuk kemi ende një libër për hetime të tjera. Ajo që na konfirmoi drejtuesi i SPAK-ut, përveç këtyre që ka përmban njoftimi dhjetorit të 2022-shit, është që hetimet mbi këtë çështje vijojnë. Dhe unë e di, sipas informacioneve që disponoj, që hetimet po vijojnë.